Kryeministrja e Serbisë Ana Brnabić tha se Serbia nuk ka qenë e përfshirë pra në sulmin e 24 shtatorit në banjë së Zvečanit, ku mbeti i vrarë edhe reshteri Afrim Bunjaku. Në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, ku diskutua për raportin për Kosovën, Brnabić tha se hetime tashmë do të tregojnë se 2 nga 3 sulmuesit serb që u vranë gjatë përleshjeve janë vrarë pasi i janë dorëzuar. Beogradi ose forcat e sigurisë, strukturat e sigurisë nuk kanë qenë të përfshirë në këtë ngjarje dhe jemi të gatshëm të ofrojmë dëshmi të komunitetit ndërkombëtar për të vërtetuar këtë, tha kryeministra serbe, duke thënë se ngjarjet në Banjsk janë pasojë logjike terrorit që Prishtina ka zbatuar ndaj serbëve. Dhe ndërkaq gjatë fjalimit para Këshillit të Sigurimit, Brnabić akuzoi dhe Kosovën se injoron pra dhe marrëveshjet e arritura në kuadër të dialogut të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian dhe tha se themelimi i asocionit të komunave me shumicë serbe është kush për zbatimin e marrëveshjeve të tjera nga Serbia. Ndjekim insertin. Kosova si pasaj ka 3 mesazhe për serbet dhe komunitetin ndërkombëtar. Mesazhi i parë si pasaj: serbët që janë larguar nga Kosova pas luftës 99 nuk janë të mirëpritur që të kthehen. Mesazhi i dytë: serbët që jetojnë në Kosovë duhet të largohen. Dhe mesazhi i tretë: marrëveshjet e arritura nuk do të zbatohen. Sipas Brnabić, që kur kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka marrë pushtetin 2 vjet më parë, 11% e serbëve janë larguar nga komunat në veri të Kosovës. Ajo gjithashtu akuzoi Kosovën për fushat të dhunshme ndaj serbëve, duke pretenduar se vitin e kaluar ka ndodhur mbi 400 incidente ndëretnike.